Jemi në fund të këtë emisionit parë në Kosovë Show 2021-2022 me vajza nga shumë vende të botës dhe normalisht me shqiptare. Po ja mësojmë vallën shqiptare, vallën e rrugovës. Inshallah nuk shon që kjo. Okej? A jemi gati? 3, 2, 1, shkojmë! Ajde ta valzojna, valën e rrugovës.
te vole kuqe, kufin i Kosovës. Ej, te vole kuqe, kufin i Kosovës. Ajde ta valër zojna, valër me shamia. Ajde ta valër zojna, valër me shamia. E jona Kosova, e jona Shqipëria. E jona Kosova, e jona Albania. Se të dua ti, sho
me sy, flas me zemër, do të vuti di. E mos më thirë shirë kur në emër, ta mos zemërën di.